ADRH-s gjira me shoqen e saj. Jo, zemra, bionde, si u sa mirë të. Vetëm më me dorë. Morëm një të ftuar të re sa për këtë lojë. Jo, më ku kanë. Po do plasësh më. Po le të plas më të vitin lojën, unë ç'është do plas. Mirje, Meridian, ka pande, u atë ta ka mbrapa kokës. Meridian, vaj me dorë atë sa i ripi zotë të të bëj dorman gjithë se si. Graciano zemra për një lojë le të mytet Robi. Syze të bëjmë bajo? Graciano nga t'ja filloi shpirti. Loja do funksionoj kështu. Do funksionoj kështu, do mbash të paruka. Dhe do mbash dhe veten mos na biesh në kokë. E, por zemra për të rregullojon. Dhe do mundosh me paruke të bësh fresk. Po me fik dy për herë quhet? Po quhet se quhet, por nga një do i marrësh, do i marrësh nga dy. Gjose, mos e fikët më shpejt. Dhe të fikësh qirin, po pa e prekur para rrugës qirin, kupton? Më fal, po u hallakatën flokët ç'është fajin? Mos e ço deri atje. Këtu, ja. Vjash këtu. A gjua mati çik lutem? Gati? Jo, jo, nuk jo, shko, do me kalo, mos e shkel këtu. Ta vizën. Jo, jo, më mbrapa, më mbrapa. Më mbrapa Meridian. Provoje nga aty. Fillon. Tani. Hajde, provoje. Mbaj atë, mos e afroj shumë. Bravo! Ma, jo, se po i prek, po i prek. Mos u afroj shumë. Ashtu, ajde këtë. Mos u afroj. Hajde. Sa kumë me gozat e soqë me mu. Tuk, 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 me gja, një ke vika do. Hajde këtë lartë, këtë lartë. Bujtë të dyja prek të e? Hajde. Jo. Jo. Jo me vetë të shke. Jo. More po e shofa është fik, budala. Jo, s'ka që se dalë unë. Hajde. Bravo! Tjetra. Tim, baj atë në kokë, tjetra. Gjeni një topin, gjeni gjë që ta vesë se më mytët. Me ty duar. Mbaje me dorë. Në qafë. Mbaje me dorë. Mbaje me dorë, asho. Mbaje me ty duar nërë, po mos e ish nga koka. Mos u afrote të vijaj shumë. Hajde, e mesit, ajo. Mos i fry. Mos i fry. Këtë të bunde. Okej, mbaruan. Bravo. 4 sekonda. 40 betur në fund që ju do shohë. Nëse Ariela nga skuadra dielli do të dalë fik më shpejt çrin të saj. Bëhemi gati. Ariela është bërë gati për skuadrën e diellit. Ka dalë 40 sekond. Dhe loja për Arielën dhe për Meridianin që është tatanik. Fillon tani. Jepi edhe një cik. Lecik, aty bravo. Ja e fiko. Bravo. Theu këtu mbrapa, këtu mbrapa. Lecik më mbrapa, këtu mbrapa. Ashtu do më fort. Kalo vien. Aty bravo edhe një herë. Lecik më fort. Lecik më fort, më fort. Më fort, bravo. Hajde, hajde. Bravo, 2. Shpejt, edhe këtu tipër. Sipër. Mos e kalo vien. E më ke të të më afut apo. Po, tem. Mos e kalo vien. Po shipi shipi. Bravo, më këto. Në fila. Bravo. Bravo. Theo, mos e kalo vien. Mos e kalo vien. Shumë mirë. Edhe pak. Bravo, zipër. Jepi. Bravo. Mos e kalo vien. Bravo. Bravo. Ariela, edhe pak. Edhe një. Bravo. Kuadra e dielli. Te ka bërë më shpejt Ariela. Albitër këtu apo s'ka? Po, jam unë albitri. Shumë që këmën duhet më sajtë e shkërgjizën. E pashu, po pashë dhe këmën tënde dhe frymën tënde. Kthej, i pashë të gjitha. Gjerta, thuj të Meridian. Ke mundësin, Meridian, të siguro fitoren për skuadrën të në tani, të këpyetjet pikante. Jemi në pyetjet pikante, vetëm 30 pik janë në avatë.